Luiz Ellen e ka krasuar me Luanin që kur ishte pjesë e Big Brother VIP Albania. Tashmë të e krasoj me Mustafën, mbretin Luan tek filmi vizatimor i famshëm. Ai ka për të thënë dy fjale dhe për këtë krasim, tek sa i thot në gjuhën angleze. Unë jam trim vetëm kur duhet të jem, të jesh i guximshëm nuk do të thot të kërkosh të lashe. Mustafa, mbreti Luan. Pa diskutim që Luiz Elli ka treguar një shpirt Luani brënda ti, një shpirt luftarak i cili pa diskutime ka karakterizuar atë si personaj. Por ndër të tjera mund të themi gjithashtu se ky krasim i shkon shumë formatit të Luiz Ellit.